Në galerinë e artëve pamore Nikolet Vasija të qytetit të Durrësit, shoqatat kulturore Adhetare Labria dhe Ismail Qemali, në bashkëpunim me shoqatën e shkrimtarëve të Vlorës Petro Marko, kanë organizuar çelë një ekspozite fotografike të realizuar nga fotografi vjetër 92 vjeçar me origjinë nga Qamëria, Skënder Beqiri, me temën Tragjedia e Qamërisë Flet. Në këtë ekspozit, e cila kishtë të montuar mbi 750 fotografi të periudhave të ndryshme, ku përfajsoheshin bitë e Qamëris në të gjitha etapat e historisë e kësaj krahine të lashtë, duke përfshirë kontributin e dhënë në shpallin e pavarësis, periudhën e genocidit dhe shpërngulin e tyre me forcën e armëve, kontributin e bive të saj në luftën antifashiste nacional shqiptare, si dhe përsekutimin e tyre të mëtejshëm në burgjit e komunizmit. Në ceremoninë e hapjes u vu në dukje larmia fotografike e dëshmive historike të paraqitura nëpërmjet tyre. Në të morën pjesë në kryetari i bashkisë së Durrësit, Florian Tahiri, përfaqësues të shoqatave nismëtare për çelën e ekspozitës dhe të shoqatës Qamëria, si dhe përfaqësues të komunitetit Qam të Durrësit. Ekspozitë shumë të veçantë. Një ekspozitë në fakt e programuar për të qenë pranishme gjatë festave të nëntorit, por besoj se kalimi në kohë nuk e zbe asnjë vlerë këtyre dëshmive të vendosur që sot shfaqen në Galerinë e Artit Pamor Nikolet Vasija për të shmi e genocidit ndaj Qamërisë. Vepra dhe vlera dhe kontributi që autori i kësaj ekspozite na jep sot, na tregon, na bën krenar, na detyron, na vend përpara një trashëgimie, ndjenjash dhe morale që çështjen e zgjidhjes tonë, ta qojmë deri në fund. Jam në përfatin e keq, të pakët ata njerës, ata shqiptarë Qamërit që e kanë jetuar genocidin, përjetuar, pas për genocidin e vitit 1924, sepse e fatkesisht ka vazhduar dhe në komunizm, por pavarësisht se ato janë pak që e kanë përjetuar, ne jemi të gjithë bashkë që e ndjejmë një loj si kur ta kemi jetuar. Unë vetë zotri, ta buhë në babani, gjatë gjanë dhe bjene hapë me vjerë. Një posisht në kanë dhe për në 4 pjesëtarë të familjes për munges ushqimi në kësa vilë. Me gjitha të forcën dhe ndjeja të kemi që ta qoj për para problemi qanë. Lidhur me këtë ekspozit, e cila është punë në një jetë e fotografit Qam 92 vjeçar Skënder Beqiri, autori bën me dije se këto foto historike janë fruti i përkushtimit dhe dashurisë së tij ndaj vendlindjes, e cila ka pasur një histori të hidhur. Po, unë tregoj me fotografi, që nga lidhja shqiptare, të gjithë ta njerëz që janë këtu, që kanë qenë në luftë, janë luftuar për Shqipërinë. Edhe ata të tjerët që kanë luftuar, edhe që po luftojnë edhe sot, kanë të kishë rëzohet qamë të rëzohet për detërë. Gabimi më i madhë që është në të. Kjeveria shqiptare në hoq ishte të sinë që kishim greke. Kjo gjë është për mua të rëthi komtare. Tani luftohet për të marë atë shtetësin ose qarë mund të bëhet me Qamërinë. Po, neve jemi të sigurët, personalisht unë edhe gjithë shokët e me që punojmë, për dhe edhe punojmë, që neve do remi në Qamërinë. Ekspozita Tragjedia e Qamërisë Flet, pas Durrësit, si pas organizatorve, do të shtektojë edhe në Tiranë dhe në qytetet kryesore të vendit dhe më pas në Kosovë.